Hello everyone! I hope that you're doing well. The topic for today is counting up to five. Përshëndetje për të gjithë, shpresoj që jeni mirë. Njësia mësimore për sot është të numrojmë deri në pesë. As I said earlier, the topic for today is counting up to five. Pra, siç e thash edhe më herët, njësia mësimore për sot është numërimi deri në numrin pesë. First, you have to listen and stick. You have to find the stickers in your books in order to complete this exercise. Pra, këtu do të dëgjoni dhe pastaj të ngjitni. Për ta plotësuar këtë ushtrim, ju duhet të gjeni letrat ngjitëse që i keni në fund të librit dhe t'i vendosni në këtë ushtrim. Let's start. Le të fillojmë. 5 bananas, 5 banane, 3 bananas, 3 banane, 4 bananas, 4 banane, 2 bananas, 2 banane. Well done! Let's continue with another exercise. Le të vazhdojmë me një ushtrim tjetër. Here we have to look and count, then match and say. Këtu ne do të shikojmë dhe të numërojmë, e pastaj t'i lidhim figurat me numrat dhe t'i themi. Let's start. Pra le të fillojmë. How many parrots are there in the photo? Let's count them together. Pra sa papagaj kemi në fotografi? Le t'i numërojmë ata. 1, 2, 3, 4. There are 4 parrots in the photo. Pra, janë 4 papagaj në fotografi. Let's match the parrot with a number. Let's continue with the bees. Le të vazhdojmë me bletët. How many bees are there in the photo? 1. Yes, there is just one bee in the photo. Pra, në fotografi kemi vetëm një blet. Let's match the bee with a number. Le të lidhim bletën me numrin. 1. Let's continue with the elephants. Le të vazhdojmë me elefantët. How many elephants are there in the photo? 1, 2. There are 2 elephants in the photo. Pra, sa elefant kemi në fotografi? Këtu kemi vetëm 2 elefant. Let's match the elephant with a number. 2. Now, let's count the lions. How many lions are there in the photo? 1, 2, 3. There are 3 lions in the photo. Pra, në fotografi, kemi 3 lion. Let's match the lion with a number. 3. What about hippos? How many hippos are there in the photo? 1, 2, 3, 4, 5. There are 5 hippos in the photo. Pra, këtu kemi 5 hippopotam në fotografi. Let's match the hippo with a number. 5. Well done. Now, let's sing together. Look, it's dropping!
Dear students, this is all for today. Thank you so much for your attention and see you next time. Nxënës të dashur, kjo ishte e gjitha për sot. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj dhe shihemi orën tjetër.